Të nderuar teleshikues të FX Media Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ ku do t'ju njohim me zhvillimet e fundit. Kryeministri Edi Rama ka shpallur se paga minimale në Shqipëri do të arrijë në 500 euro nga janari i vitit 2026. Ai theksoi se paga minimale është rritur ndjeshëm që nga marrja e detyrës në vitin 2013, duke arritur aktualisht në 400 euro dhe ka bërë të ditur se do të vazhdojë rritja e saj. Rama gjithashtu bëri thirrje investitorëve të investonin në Shqipëri duke cilësuar ekonominë si një sektor në lulëzim. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se paga minimale në Shqipëri do të arrijë në 500 euro në janar të vitit 2026, duke u shprehur i sigurt se kjo do të realizohet përmes një vendimi qeveritar. Gjatë një takimi me bizneset, Rama ka vlerësuar rritjen e pagave në vend që nga viti 2013, kur ai mori detyrën. Pagën minimale kishim 157 euro, e kemi 400 euro dhe në vendim, si që kam thënë dhe më parë, në qershor do të bëjmë 500 euro duke që do të hyjë në efekt nga janari 2026, pagën minimale. Rama të gjithë ata që akuzojnë se s'ka bërë asgjë tjetër në 12 vite. Nuk do të dëgjoj, nuk dëgjon, është më shurt se sa ai që realisht ka probleme me dëgjimin. Kush nuk do të shikojë është më i verbër se sa ai që ka probleme me shikimin. Dihet kjo. Ndërsa me një ndjekës nga Kosova replikoi për lidhjet me politikën serbe. Ja, është një pjesë e juaj atje në Kosovë që, siç themi ne këtej nga anët tona, nuk mbush. Nuk mbush, kështu që nuk kam fare çfarë i bëj dhe nuk jam fare i keqardhur, sepse është e kot ti për të përpiqesh ti bindesh, por është një pjesë që nuk është shumica. Edhe fatkeqësisht ekziston, por edhe fatmirësisht ekziston, se shqyr nuk mendojnë gjithë njësoj, liri, demokraci, çdo njeri ka mendim në vet, po ti arsim, se ke edhe emrin provokativ shumë, edhe quhesh arsim, edhe flet si parsim, duhet ta dish që e gjithë kjo historia e miqve të mi çetnik është një budallëk me brirë, edhe thjesht të bën ty dhe cilindo që komendon si ty shumë qesharat. Rama i nisi dhe mbylli komunikimin e tij me ndjekësit virtual me një këshill, pasi lajmëroi se TikToku është përfundimisht i mbyllur si aplikacion aparate celulare. Ish-kryeministri Sali Berisha ka komentuar rikthimin e ekspertëve të Optat në SPAK, duke theksuar se ky veprim duhet të shihet si një përpjekje për të luftuar korrupsionin dhe jo si një mbështetje të SBA-ve për këtë institucion. Ai ka kërkuar reformimin e SPAK-ut, duke akuzuar këtë strukturë për shndrimin në një prokurori politike të kontrolluar nga Edi Rama. Unë mund pohoj këtë si një përpjekje për të luftuar korrupsionin, por unë mund pohoj edhe një herë se një prokurori politike nuk legjitimohet kur në një vend. Dhe besoj se s'kapi kështu siç është, ka faktuar shqiptarëve dhe botës se është një krah i armatosur politik me ligj i drejtësisë i Edi Ramës. Meqense e shtron këtë çështje, theksova dhe sot po e theksoj dhe këtu. Një reagim Berisha e kishte gjithashtu edhe për mbylljen e TikToku, duke i quajtur këtë vendim një akt pa precedent, censure pa një bazë ligjore. Sepse unë kam shkarkuar një dhe ai e përmbush funksionin, por kjo do të hyjë në histori si një ditë e zezë e censurës, si një akt madhor censure, pa asnjë ligj, pa asnjë bazë, thjesht të njëjtin vendim që mori Habitullahu i Kabulit, mori dhe Habitullahu i Tiranës. Në traditën e tij atrore, njeriu që ai ka thirrur një protestë kombëtare kundër këtij vendimi, duke e konsideruar si një hap të rrezikshme për lirinë dhe të drejtat e qytetarëve. Sot mbahet seanca e radhës në gjykatën e Tiranës për vrasjen e 14-vjeçarit Martin Cani, ku janë paraqitur prindërit e viktimës dhe shoku i tij plagosur. Seanca pritet të sjellë një vendim për kalimin e dosjes për gjykim, ndërsa autori, gjithashtu 14 vjeç, do të përballet me akuzën për vrasje të një të mituri. Ngjarja tragjike ndodhi në 18 nëntor 2024, vetëm 200 metra larg shkollës Fanoli në Tiranë.
Sot në gjykatën e Tiranës mbahet seanca e radhës për 14 vjeçarin Martin Cami, ngjarje që ka tronditur komunitetin e shkollës Fanoli dhe mbar qytetin e Tiranës. Prindërit e Martin Camit, Engjëll dhe Floriana Cani ishin prezent në seancën gjyqësore së bashku me shokun e plagosur të Martin Canit dhe prindërit e tij. Në këtë seancë pritet të merret një vendim për kalimin e dosjes në gjykim, ndërsa autori i dyshuar, gjithashtu 14 vjeç, do të përballet me akuzën për vrasje të një të miturin në rrethana cilësuese. Ngjarja e rëndë ndodhi në 18 nëntor 2024 kur një konflikt i nisur brenda shkollës Fanoli mes dy adoleshentëve u eskalua në një përplasje fizike më vonë jashtë shkollës. Pas një debati që nisi në tualetet e shkollës dhe që u ndërprej nga rojet e sigurisë, dy të rinjt u takuan sërish pas mësimit dhe përplasja kaloi në një shesh që përfundoi tragjikisht. Martin Cani u godit me thik dhe humbi jetën, ndërsa shoku i tij mbeti plagosur. Autori gjithashtu vetë plagos gjatë incidentit. Pas ngjarjes, autorët hodhën çantat dhe thikat në një ndërtesë të vjetër ku ajo u gjet disa ditë më vonë. Ekspertiza konfirmoi se me të njëjtën thik ishte kryer dhe vrasja e Martin Camit dhe plagosja e shokut të tij. Ky proces gjyqësor është shumë i ndjekur nga opinioni publik, pasi ka ngritur shumë pyetje mbi sigurinë dhe sjelljen e të rive në shkolla, si dhe pasojat e konflikteve të thjeshta që shpesh ndrohen në tragjedi. Me urdhër të prokurorisë të Tiranës janë sekuestruar pasuritë e Iber Domit, një nga drejtuesit e grupit kriminal Vëllezëri Domi. Ai është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet gjermane për trafik droge dhe shitje armësh. Hetimet kanë zbuluar se pasuritë e tij dhe të familjarëve të tij nuk justifikohen nga të ardhurat e ligjshme, duke nxjerrë në pa lidhjet e tij me krimin e organizuar. Prokuroria e Tiranës në kuadër të hetimeve për veprimtari kriminale të Ilber Domit ka sekuestruar pasurinë e këtij shtetasi, i cili është një nga drejtuesit e grupit kriminal Vëllezëri Domi. Domi është padhur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet gjermane për akuzat e trafikimit të drogës dhe shitjes së armëve dhe municioneve luftarake. Hetimi pasuror ka zbuluar se gjatë periudhës 2011-2024 vlera e të ardhurave të Ilber Domit është shumë e vogël se investimet dhe shpenzimet që ai ka realizuar, duke ngritur dyshime për burimet palishme të pasurisë. Hetuesit kanë vërtetuar se ai dhe të afërmit e tij kanë përfituar nga trafiku i lëndëve narkotike duke grumbulluar pasuri që nuk mund të justifikohen nga të ardhurat e ligjshme. Për këtë arsye, gjykata ka urdhëruar sekuestrimin e pasurive të Ilber Domit, përfshirë një sipërfaqe toke prej 850 metra katror në Zallher të Tiranës, një apartament prej 113.8 metra katror dhe një njësi tjetër me sipërfaqe 98.8 metra katror, si dhe 2 poste parkimi. Ky vendim është pjesë e një hetimi të gjerë për pastrimin e parave dhe lidhjet e Domit me aktivitetet kriminale që përfshin trafikun e drogës dhe të armëve. Izmir Sakica dhe Samuel Troshani, dy të rinj të akuzuar për sulmin me armë zjarri në rancë të pushatit në gusht të vitit 2024 do të qëndrojnë në qeli. Apeli i posaçëm ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë, duke konfirmuar masën në arrest në burg. Ngjarja e rëndë ka lënë pas dy të dyshuar, Franco Leka dhe Aleksandër Prendi, të cilët janë ende në kërkim. Izmir Sakica dhe Samuel Troshani, dy të rinj të akuzuar për sulmin me armë zjarri në rancë të bushatit, ngjarje që ndodhi në gusht të vitit 2024, prokurorisë së posaçme kanë zbuluar se ka pasur shkëmbim zjarri dhe se janë gjetur gozhdoja të ndryshme në vendin e ngjarjes, duke bërë të dyshim shkakun e konfliktit. Akoma nuk është zbuluar shkaku i saktë i përplasjes mes grupeve rivale dhe hetimet vijojnë. Sipas organit akuzës për këtë ngjarje janë ngritur akuza për grup kriminal të strukturuar ndaj Izmir Sakica, Samuel Troshani dhe Franco Leka, i cili është ende në kërkim së bashku me Aleksandër Prendin. Përveç akuzave për sulm në bushat, të dyshuarit dyshojnë gjithashtu të jenë të përfshirë në masakrën e Dubraqit, një tjetër ngjarje tragjike që ndodhi më herët, ku humbën jetën 4 persona. Sakica dhe Troshani u vëdërzuan më 22 janar të vitit 2025, duke u përballur me akuza të tjera të rënda që lidhen me krime të mëdha. Pas dorëzimit të tyre, dyshimet për përfshirjen e tyre në aktivitete kriminale të mëtejshme janë rritur dhe organet e drejtësisë po hetojnë mundësinë e lidhjeve të tyre në grupe të tjera kriminale. Kërkimi i autorëve të tjerë të implikuar vazhdon, ndërkohë që hetime mbeten të hapura. Gjykata e Vlorës ka caktuar masën e sigurisë të arrest në burg për shtetasin Rinaldo Rakipa, i cili u arrestua 2 ditë më parë dhe akuzohet për veprat penale, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me të mitur dhe nxitja për përdorimin e drogës. Ngjarja e ndodhur më 22 mars të vitit 2025 ka tronditur qytetin, ku 40 vjeçari dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë 15 vjeçare.
Prokuroria e Vlorës ka kërkuar arrest me burg për Akipa në kërkesë që është pranuar nga gjyqtari Bevil Beqira, i cili ka udhëhequr seancën për masën e sigurisë dhe ka vendosur që të vazhdojë qëndrimin e tij në Qili. Hecimet e prokurorisë kanë zbuluar se përveç marrëdhënieve me të miturin, Rinaldo Akipa i dyshohet se ka nxitur vajzën 15 vjeçare dhe dy shoqet e saj, gjithashtu të mitura 15 dhe 16 vjeç për të konsumuar lëndë narkotike. Ky rast ka ngjatur shqetësimin në komunitetin lokal, duke pasur parasysh mënyrën e rëndë të akuzave dhe ndikimit që ajo mund të ketë tek të rinj. Policia ka nisur hetimet për të zbardhur më tej përfshirjen e të tjerëve në këtë ngjarje të rëndë dhe për të siguruar që drejtësia të vihet në vend. Rinaldo Akipa dhe personat e tjerë të dyshuar do të vazhdojnë të përballen me akuza të rënda, ndërsa hetimet janë në proces për zbuluar hollësisht dhe për siguruar prova të tjera që mund të lidhen me akuzat për veprimtari të palishme. Prokuroria e Shkodrës ka arrestuar dy persona 32 dhe 34 vjeç gjatë një patrullimi të zakonshëm. Ata u ndaluan pas një ndjekje të shpejtë ku nuk i përgjigjen thirrjes për të ndaluar. Gjatë kontrollit të motomjetit u gjetën prova që sugjeronin se motomjeti ishte vjedhur dhe brenda makinave u gjetën drogë, benzinë dhe siliciantor. Dy persona 32 dhe 34 vjeç janë arrestuar në Shkodër pas një ndjekjeje të shpejtë nga policia gjatë një patrullimi rutinë në lagjen Docmazi. Të rit po udhtonin me një motomjet, kur nuk ju bindën thirrjes për të ndaluar dhe u larguan me shpejtësi, duke shkaktuar një ndjekje të menjëhershme nga uniformat blu. Pas pak minutash, policia arriti t'i ndalonte dhe t'u kontrollonte motomjetin. Gjatë verifikimeve, policia dyshoi se motomjeti ishte i vjedhur, pasi targa dhe numri nuk përputheshin. Kjo ka shtuar dyshimet për përfshirjen e dy të rinjve në aktivitetet palishme. Pas kontrollit të detajuar të motomjetit, janë gjetur dhe disa prova që përforcojnë këto dyshime. Një sasi e caktuar droge dhojt kokain, një bidon me benzinë dhe një silenciator. Këto elemente sugjerojnë se ata mund të jenë të përfshirë në veprimtari kriminale në Shkodër. Edhe pse autoritetet kanë mbajtur informacione të kufizuar, nuk ka pasur detaje nëse të arrestuarit kanë precedent penal. Ndërkohë, hetimet vazhdojnë dhe policia është duke punuar për të zbuluar më shumë rreth përfshirjes së dy të rinjve dhe aktivitetet të tjera kriminale në këtë zonë. Protestat dhe shqetësimet e qytetarëve për krimin organizuar duket se kanë shtuar presionin mbi autoritetet për të shtrënguar masat e sigurisë dhe për të luftuar krimin në këtë rajon. Tre ekspertë amerikanë të optate, të cilët kishin ndaluar aktivitetet e tyre në Shqipëri në muajin janar si pasojë një vendimi të administratës amerikane, janë rikthyer këtë të njëjtë për të rifilluar detyrën e tyre në prokurorinë e posaçme. Pas një takimit të shkurtër të mërkurën, kur u komunikua vendimi për rikthimin e tyre, ekspertët do të vazhdojnë të ofrojnë asistencë për prokurorët shqiptar në përmirësimin e aftësive profesionale dhe implementimin e ligjit. Ekipi amerikan përfshirë ekspertët të specializuar për zbatimin e ligjit në SBA, përfshirë dhe përfaqësues të FBI-s, të cilët janë të angazhuar për të mbështetur Shqipërinë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ky rikthim është shumë i rëndësishëm për forcimin e drejtësisë shqiptare, e cila po përballet me sfida të mëdha për të siguruar një sistem të drejtë dhe transparent. Kujtojmë se ekspertët amerikanë u larguan nga Shqipëria në janar 2025 pas një urdhri të presidentit atëhershëm amerikan Donald Trump, i cili anulloi disa kontrata asistence financiare ndërkombëtare. Megjithatë, projektet që mbështesin luftën kundër korrupsionit dhe forcimit të shtetit të së drejtës, përfshirë asistencën në SPAK, nuk ishin prekur nga ky vendim dhe ekspertët u rikthyen për të vazhduar punën e tyre jetike. Bashkimi Demokratik për Integrim ka kërkuar krijimin e Komisionit Parlamentar të Posaçëm për të hetuar tragjedinë në Koçan. Partia akuzon drejtsinë për çështje selektive dhe kërkon përfshirjen e vëzhguesve ndërkombëtar. Ngjarja ka shkaktuar reagime të ashpra dhe pritet të sjellë përplasje politike mbi përgjegjësinë institucionale. Fronti Evropian i udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim ka kërkuar ngritjen e Komisionit Parlamentar të Posaçëm për hetimin e tragjedisë në Koçan, duke akuzuar drejtsinë për ngjashmëri dhe selektive në procedurat hetimore. BDI thekson nevojën për një hetim të pavarur dhe transparent, duke propozuar përfshirjen e vëzhguesve ndërkombëtar nga OSBE-ja, Ambasada Amerikane dhe vendet e Bashkimit Evropian. Sipas kësaj partie, autoritetet kanë arrestuar vetëm ish-zëvendës ministrin shqiptar të ekonomisë, ndërsa zyrtarët e tjerë nuk janë ndaluar, pavarësisht se diskoteka ku ndodhi tragjedia operonte me licencë skaduar prej një viti. Kjo ka ngritur shqetësime mbi mbikëqyrjen institucionale dhe përgjegjësinë për skelet e sigurisë. Ngjarja, e cila mori 60 jetë njerëzish dhe la 170 të plagosur,
radhësur ka shkaktuar reagime të forta publike dhe përplasje politike. Kërkesa e BDI-s për hetim të pavarur pritet të sfidojë sistemin e drejtësisë, duke vënë në provë transparencën dhe paanshmërinë e institucioneve. Gjykata e Bosnjë dhe Hercegovinës ka kërkuar nga Interpol lëshimin e fletë arrestimeve ndërkombëtare për Milorad Dodik, presidentin e Republikës Srpska, dhe Nenad Stenović, kryetarin e Kuvendit Popullor të këtij entiteti serb. Ata akuzohen për sulm ndaj rendit kushtetues, ndërsa Dodik është larguar nga Serbia drejt Izraelit. Gjykata e Bosnjë dhe Hercegovinës ka konfirmuar për Radio Europa e Lirë se ka dërguar tek Interpol kërkesën për shpalljen e fletë arrestimit ndërkombëtar për Milorad Dodik dhe Nenad Stenović. Sipas njoftimit, prokuria e Bosnjës ka kërkuar lëshimin e fletë arrestimeve më 26 mars, duke akuzuar zyrtarët e Republikës Srpska për sulm ndaj rendit kushtetues dhe përpjekje për ndarjen e identitetit serb nga federata. Dodik dhe bashkëpunëtorët e tij nuk ndodhen më në Bosnjë. Burime jo zyrtare raportojnë se ai është larguar nga Serbia në drejtim të Izraelit, ndërsa besohet se vendimësit e tij janë arratisur. Autoritetet e Bosnjës e shohin këtë si një përpjekje të Dodikut për të shmangur drejtësinë, ndërkohë që situata ka tensionuar më tej marrëdhëniet mes Republikës Srpska dhe institucioneve qendrore të Bosnjës. Kjo lëvizje e drejtësisë bosnjake ka qasë të përshkallëzojë më tej krizën politike në vend, ndërsa pritet një reagim nga autoritetet ndërkombëtare dhe vetë Interpol mbi kërkesën për arrestimin e Dodikut. Presidenti Donald Trump ka zbatuar vendimin për tarifimin e të gjithë makinave të importuara me një shtesë prej 25%, një politikë që ai e quan çlirimi ekonomik i Amerikës. Kjo masë synon të forcojë industrinë vendase dhe të gjenerojë miliarda dollar për ekonominë amerikane. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë rritje të ndjeshme të ekçmimeve të makinave për konsumatorët dhe ndikim negativ në zinxhirin e furnizimit, duke ngritur shqetësime për ekonominë. Presidenti Amerikan Donald Trump ka vendosur tarifën e re shtesë prej 25% për të gjithë makinat e importuara, pavarësisht origjinës së tyre, një masë që do të hyjë në fuqi më 2 prill. Duke cilësuar këtë si fillimin e ditës së çlirimit të Amerikës, Trump pretendon se kjo politikë do ta mbrojë industrinë amerikane të automjeteve dhe do të sigurojë miliarda dollar të ardhura shtesë për ekonominë e vendit. Ai argumenton se edhe për shumë vite, vendet e tjera kanë përfituar nga SBA-ja dhe tani është momenti për të rivendosur ekuilibrin ekonomik. Masat e reja, sipas administratës amerikane, do të stimulojnë prodhimin e makinave brenda vendit dhe do të reduktojnë varësinë nga importet. Presidenti beson se prodhuesit të huaj të automjeteve do të jenë të detyruar të hapen fabrika të reja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të shmangur tarifat e larta. Megjithatë, ai pranon se kjo nuk do të ndodhë menjëherë dhe do të kërkojë kohë për të realizuar. Nga ana tjetër, ekspertët e ekonomisë paralajmërojnë se kjo politikë mund të ketë pasoja të kundërta. Një nga efektet më të menjëhershme do të jetë rritja e çmimeve të makinave për konsumatorët amerikan, pasi shumica e automjeteve të prodhuara në SBA përfshin komponentë të importuar nga vende si Meksika dhe Kanadaja. Kjo do të ndikojë nga zinxhirët e furnizimit dhe do të rrisë kostot e prodhimit, duke vënë në vështirësi dhe vetë prodhuesit amerikan. Ndërkohë, politika e tarifave të përhershme mund të çojë tensione të reja tregtare me partnerët kryesorë të SBA-s, të cilët mund të kundërpërgjigjen me masat të ngjashme ndaj produkteve amerikane. Ky vendim ka ndjesur debate të ashpra në qarqet ekonomike dhe politike, me kritikë që argumentojnë se një strategji e tillë proteksioniste mund të dëmtojë më shumë ekonominë amerikane se sa ta forcojë atë. Përplasjet mes përfitimeve të pretenduara dhe rreziqeve të mundshme e bën këtë politikë një nga sfidat më të mëdha ekonomike të administratës Trump, me ndikime që do ndihen në të gjithë tregun global të automjeteve. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka deklaruar se Vladimir Putin, i cili është 72 vjeç, mund të vdesë së shpejti, duke theksuar shëndetin e tij të dobët dhe duke kërkuar që SBA-ja të qëndrojë fort përballë kërkesave të presidentit rus. Spekulimet për problemet shëndetësore të Putinit janë shtuar me aludime për kancer dhe Parkinson. Kremlini ka mohuar këto pretendime, ndërkohë që Putin punon për të ruajtur imazhin e tij të një lideri të fuqishëm. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka bërë një deklaratë të fortë duke thënë se Vladimir Putin mund të vdesë së shpejti, duke kërkuar SBA-s që të qëndrojë fort dhe të mos lejojë presidentin rus të dalë nga izolimi. Zelensky mbështeti këtë pohim me aludime të mëparshme mbi shëndetin e rënduar të Putinit, përfshirë spekulime për kancer dhe Parkinson, të cilat janë përforcuar edhe nga inteligjenca ukrainase. Putin, i cili është 72 vjeç, ka qenë subjekt i shumë thashëthemeve për shëndetin e tij, pasi është parë në disa raste me simptoma shqetësuese si dridhje të duarve dhe këmbëve, fytyrë të enjtur dhe të folur
folur të turbullt. Ka pasur gjithashtu spekulime për përdorimin e një sozi për të mbuluar problemet e tij shëndetësore në paraqitjet publike. Megjithatë, Kremlini ka mohuar vazhdimisht këto pretendime, ndërsa Putin vazhdon të kultivojë imazhin e një lideri të fortë dhe energjik, duke u shfaqur në aktivitete si kalorimi, peshkimi, judo dhe hokej. Zelenski gjithashtu aludoi se Putin ka frikë nga elita e shoqërisë ruse dhe kërkoi mbështetje të fortë nga SBA-ja, duke inkurajuar që të mos lejojë liderin rus të dalë nga izolimi. Kjo deklaratë shton më tej tensionet në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe trazirat politike që rrethojnë udhëheqjen e Putinit. Kryeu i Partisë Popullore Republikane të Turqisë Özgür Özel ka paralajmëruar se protestat do të vazhdojnë në çdo qytet derisa të shpallen zgjedhjet e parakohshme presidenciale ose derisa Ekrem İmamoğlu, kryetari i burgosur i Istanbullit, të lirohet. Opozita ka nisur fushatën për zgjedhjet e 2028-s, duke planifikuar një demonstratë të madhe këtë të shtunë në Stamboll. Protestat masive janë shoqëruar me arrestime dhe një intensifikim të tensioneve politike. Opozita turke udhëhequr nga Partia Popullore Republikane ka deklaruar se protestat në Turqi do të vazhdojnë në çdo qytet deri në shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme presidenciale ose derisa Ekrem İmamoğlu, kryetari i Istanbullit, të lirohet nga burgu. Özgür Özel, lideri kryetari i Partisë Popullore Republikane, njoftoi se një demonstratë masive do të mbahet këtë të shtunë në Stamboll, duke hapur kështu fushatën e partisë për të bërë İmamoğlu'n presidentin e ardhshëm të Turqisë në zgjedhjet e vitit 2028. Besimi i popullit në Ekrem İmamoğlu dhe në demokraci të bëjë që këto protesta të bëhen më të mëdha dhe më të forta, tha Özel në selin e partisë së tij në Stamboll, ndërkohë që turma e mbështetësve vazhdonte të mblidhej. Protestat kanë sjellë një mobilizim masiv të njerëzve në rrugë, më të madhe në dekadën e fundit pas arrestimit të İmamoğlu, ndërsa ka pasur dhe arrestime të shumta në mbi 1400 të arrestuar deri më tani, përfshirë 7 gazetarë turq që raportuan për ngjarjet. Kjo situatë ka shkaktuar një rritje të tensioneve politike dhe ka nxitur reagime të forta nga përkrahasit e opozitës. Tani uftë të ndiqni parashikimet e motit. Territori shqiptar për datën 28 mars parashikohet të përshkohet në një mot i paqëndrueshëm. Sipas të dhënave meteorologjike, pritet të ketë një ditë me vranësira dhe rreshje shiu. Temperatura minimale parashikohet të jetë 1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 15 gradë Celsius. Era pritet të fryjë nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 10 metra për sekond, çka do të bëjë të krijohen dallgëzim deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 8 deri në 12 gradë Celsius, Kukës 4 deri në 14 gradë, Peshkopi 3 deri në 13 gradë Celsius, Tiranë 8 deri në 13 gradë, Durrës 8 deri në 13 gradë Celsius, Kavaj 8 deri në 14 gradë, Elbasan 5 deri në 13 gradë Celsius, Berat 8 deri në 12 gradë, Korç 2 deri në 14 gradë Celsius, Vlorë 7 deri në 15 gradë, Gjirokastër 1 deri në 10 gradë, Sarand 8 deri në 13 gradë Celsius. Për datën 28 mars, territori i Kosovës pritet të ketë një mot të paqëndrueshëm. Gjatë ditës do të ketë rreshje të shumta shiu në të gjithë territorin. Temperatura minimale parashikohet të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 6 deri në 13 gradë Celsius, Podujev 4 deri në 13 gradë, Skënderaj 5 deri në 12 gradë Celsius, Pej 6 deri në 10 gradë, Prishtinë 6 deri në 12 gradë Celsius, Gjakov 4 deri në 13 gradë,
Malishev 6 deri në 11 gradë Celsius, Gjilan 5 deri në 14 gradë, Ferizaj 6 deri në 13 gradë Celsius, Kaçanik 5 deri në 12 gradë, Suharek 6 deri në 11 gradë Celsius, Prizren 5 deri në 13 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të rishim sërish edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, miru takofshim.